Vaksina e kompanisë Moderna kundër koronavirusit u bë të premten e dyta që mori autorizimin për përdorimin emergjent nga administrata e ushqimit dhe barnave e Shteteve të Bashkuara. Miliona dozat vaksinës Moderna pritet të shtohen për vaksinimin e Shteteve të Bashkuara që filloi këtë javë me punonjësit e kujdesit shëndetësor. Në radhën e vaksinimit pasojnë të moshuarit që gjenden në ambientet e kujdesit afatgjatë. Një panel ekspertësh të qendrave për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve pritet të rekomandojë të dielën se cilat grupime të popullsisë duhet të vaksinohen në vazhdim. Ndërkohë që sektorët e ndryshëm të ekonomisë po konkurrojnë për të dhënë përparësi punonjësve të tyre. FDA njoftoi autorizimin një ditë pasi paneli i ekspertëve të jashtëm miratoi përdorimin e tij dhe një javë pasi FDA autorizoi një vaksinë nga kompania Pfizer dhe partneri gjerman BioNTech. The transparency around our review of Moderna of the Moderna COVID-19 vaccine. Transparenca rreth procesit ton të shqyrtimit të vaksinës së kompanisë Moderna kundër COVID-19-s duhet ta sigurojë publikun se kjo vaksinë përmbush standardet rigoroze të FDA për cilësinë, sigurinë dhe efikasitetin. Ashtu si me çdo vendim të marrë nga FDA, ky autorizim udhëhoq vetëm nga shkenca dhe të dhënat. Solely by science and data. Mira punonjësve të kujdesit shëndetësor amerikan ju bë këtë javë vaksina kompanive Pfizer dhe BioNTech në një shpërndarje masive në të gjithë vendin. Injeksionet e kompanisë Moderna pritet të fillojnë në ditën e vijim për të rriturit 18 vjeç e lartë. FDA gjithashtu tha se po heton rreth 5 rasteve me reaksione alergjike që ndodhen pasi njerëzit morën vaksinën e kompanisë Pfizer në Shtetet e Bashkuara këtë javë. Dr. Peter Marks, drejtori i qendrës së FDA për vlerësimin dhe studimin biologjik, tha se reaksionet alergjike ishin raportuar në më shumë se një shtet amerikan, përfshirë Alaskën. Dim se një prej komponentëve në të dyja vaksinat, polietilen glikoli, PEG, mund të ketë lidhje të pazakontë me reagimet alergjike. Zoti Marks shtoi se këto reagime alergjike ndaj PEG-s mund të ishin më të pranishme se sa kuptoheshin më parë.